Shkolla e mesme profesionale Shën Jozefi Puntor, themeluar nga Dioqeza Rëshen dhe administruar nga Etëri Somask, me veprimtari 20 vjeçare në formimin profesional. Tashmë, në bashkëpunim me Dhomën Zejtare të Dortmundit, në projektin kombëtar të partneritetit të arsimit profesional, në zhvillimin e praktikave profesionale për drejtimet elektrike, mekanike, hidraulike, si dhe në formimin dhe certifikimin ndërkombëtar në fushën e saldimit. Shkolla e mesme Shën Jozefi Puntor, e cila vepron në Dioqezën e Rëshenit, por në krejt zonën e Mjeditës edhe më gjërë, është një mundësi që i ofrohet shumë të rive për të fituar një zanat të cilën ata do ta ushtrojnë pastaj në jetën e tyre. Qëllimi i shkollës tonë është me të gjitha profesionet që ka t'i ofrojë një tartme të rive. Në shpresin që këtë tartme ata do të ndërtojnë këtu në Shqipëri. Qëmë Armela Përlika, kam përmbyllur maturën këtë vit në shkollën Shën Jozefi Dega Elektrike. Jam mirënjohës për veprimtarinë e shkollës në të mirën tonë, të të rinjve shqiptar. Unë qëmë Margera, jam një ish nxënës i shkollës e mesme profesionale Shën Jozefi Puntor. Falë kësaj shkolle, unë kam arritur shumë njohuri në lidhje me zanatin që po ushtroj tani në servisin tim në Lezhë. Shkolla Shën Jozefi më ka ofruar shumë mundësi. Falë kësaj shkolle, unë jam ky që jam sot dhe që punoj në servisin tim. Falë mësimit teorik dhe praktik që unë kam ndjekur tek shkolla Shën Jozefi, sot jam një profesionist në fushën e termohidraulikës. Më ka krijuar mundësitë dhe të ndjek studimet e larta që sot jam një profesionist në sektorin privat. Në munges të programeve të sinqerta të zhvillimit qeveritare, duket sikur besimi, pra Dioqeza e Rëshenit, krijon një pik takimi shumë të rëndësishme me zhvillimin, pra një xhix, një pik kontakti i cili i jep një produkt. Nëse e sheh me lup, nuk është e rëndësishme që i ndryshohet jeta e një djali të vetëm, e një vajze të vetme për të mësuar një profesion nga ato që janë primordiale, por është rënjosja e re e një kulture sipas të cilës të punosh nuk është turp dhe të jesh i çiltër në raport me punën është e domosdoshme në kulturën e sotme. Besimi krijon kështu një shtyllë kurrizore të rëndësishme për të fokusuar tek puna, e cila praktikisht është arritja më e madhe e njerëzit.